4 ditë më parë, një aksident tragjik i mori jetën 17 vjeçarit Kristian Vasili, e ndërsa 5 persona të tjerë mbetën të plagosur, duke ju referuar dëshmive që tre nga të plagosurit që ndodheshin në mjetin T-Benz me targ AA131ZZ kanë dhënë para grupit hetimor. Report televizion mëson dinamikën e plotë ngjarjes. Automjetit T-Benz drejtohej nga 18 vjeçari Fatjol Fusha, i cili me njëherë u arrestua nga policia si shkaktar i aksidentit. Mjeti i tij u përplas me një mjet tjetër tip Porsche i parkuar anës rrugës, por si qëndron e vërteta e garës me makina që Fusha po bonte në aksin Sauk-Tek mbrëmjen e 10 nëntorit. Burime pranë grupit hetimor bëjnë me dije se të rinjt kanë pohuar se në mjetin tip Benz ndodheshin 4 persona, mes të cilve edhe Kristian Vasili, e ndërsa një mjet tjetër që lëviste pas tyre e që drejtohej nga një femër ende e paidentifikuar nga policia u ka thënë atyre: "Garojmë, të shohim sa gaz nxjerr makina juaj." I ndodhur edhe nën efektin e alkoolit, të njëjtat burime sqaruan se Fatjol Fusha ka lëvizur me 200 km në orë, e ndërsa teksa ka humbur kontrollin e mjetit, është përplasur me mjetin tip Porsche i parkuar anës rrugës. Nga ana tjetër, mësohet se dy pasagjerët që ndodheshin në sediljet e pasme të Benzit nuk kishin vendosur rripin e sigurimit, çka ka bërë që nga disa rrotullime që mjeti ka bërë në rrugë, trupat e dy të rinjve të përfundonin në rrugë. Të lënduar në këtë aksident mbetën 19 vjeçari Alban Dervishi, Rei Oka 18 vjeç, Armando Kuqe 25 vjeç, Ema Deliu 25 vjeçe, si dhe i arrestuari Fatjol Fusha 18 vjeç. Ndërkohë, në dy ditët e fundit, policia rrugore ka ndërmarrë njërësër masash në aksin Sauk-Tek, ku vetëm mbrëmjen e djeshme për 4 orë u janë hequr patentat 82 drejtues mjetesh, të cilët lëviznin me shpejtësi teje të lartë që varionte nga 140 deri në 204 km në orë.